Mirë se u rikthyet në program, vazhdojmë të jemi live si çdo ditë tjetër nga Ana të Premte në Top Channel, në shtëpinë tonë të dashur. Jo vetëm programin, në shtëpinë tonë të dashur Top Channel. Është shtëpi, shtëpi në plot kuptimin e fjalës, parsore, dytësore, tretësore, si të doni ju pastaj. E rëndësishme është që jo vetëm ata që na ndjekin, por edhe çdo i ftuar që kalon nga studio jon ndihet fiksi në shtëpinë tonë dhe këtë vë diskutonim edhe me Gerda Veliun që kemi shumë kënaqësi ta kemi këtu në studio për herë të parë live, kështu inkarnedosa do thosh ti zonja Linda. Mirë se erdhe. Faleminderit, faleminderit ju për ftesën dhe kënaqësi shumë e veçantë jam këtu në studio me ju. Po si po duket të shoh kështu nga afër, se zakonisht jemi mësuar të flasim via Skype me njëri tjetrin. Kështu që e para një herë, po ta them që tani që në real, pra në realitet që ke shumë elegante. Oh, po ne si dukemi. Po ne shumë të gjerë. Shumë elegante. Bravo, jo. Këtë prisnim. Kjo ishte përgjigjja e duhur. Tani Gerda Veliu ju e njihni shumë mirë, është një ndër nutricionistet e cila jep kontributin e saj për të gjithë ata të cilët kanë nevojë, nutricioniste fokusuar pediatrike. Po, te pediatria. Kemi vendosur sot flasim pak sa për pjesën e fëmijëve, e bebave, kur ne i çojmë në plazh ose jo. Do ta nis kështu një herë sepse në fillim me Julkën e diskutuam këtë. Është dilema e madhe, ka shumë prindër të cilët prindër të ri, të cilët kanë fëmijët e vegjël dhe nuk preferojnë të shkojnë në plazh, jo ose është vap, jo se do ta mundoj fëmijën etj. Ti si mendon, duhet me bebat të shkojnë në plazh? Sigurisht, nëse çdo gjë planifikohet, patjetër dhe bebat duhet i marrin me vete, sepse dhe ata duhet të shijojnë kohën me familjen, kohën me prindrit, kohën dhe stinën e bukur të verës. Planifikimi i mirë zgjithçka. Unë mendoj që duke i krijuar komoditetin e duhur fëmijëve, duke planifikuar ato oraret më të mira ku le të themi nuk është rrezatimi më i lartë, siç janë oraret kryesisht pas orës 11 deri në ora 2, me pauza të caktuara dhe qëndrim, komforti, komode në hije, në çadër, është një mënyrë shumë e mirë që dhe baby të krijoj hapësira të caktuara të ndihet mirë, të krijoj rutinat e veta të gjumit që ka, të ushqyerjes të cilat nuk kanë pse të ndryshojnë, por patjetër t'i marrim me vete me pak planifikim, ta sigurojmë fëmijën dhe të kalojmë dhe një kohë shumë bukur së bashku. Pra beba do i marrim me vete në plazh patjetër, edhe unë që si isha nutricioniste dhe këshillues dhe fokusuar, sigurisht që do t'i merrja me vete do i marrim, po mos bëjnë as vet, ky është problemi. Po tani ai e bër mami. Po mund edhe të bësh, gjithsesi, edhe baba në rastin tënd. Gjithsesi, a ndryshon i ushqyeri të bebeve kur në stinën e verës, kur jemi në plazh, po themi po në stinën e verës në përgjithësi? Po, patjetër që ndryshon sepse është një stinë në fakt që ka më shumë energji, ne sigurojmë këtë energji më tepër nga dielli dhe nuk është dhe aq e nevojshme që organizmi ta sigurojë nëpërmjet ushqyerjes. Prandaj kërkohet një hidratim shumë i shtuar, le të themi në këtë periudhë në këtë stinë, në ndryshim nga stinët e tjera, sepse patjetër fëmia ka nevojë për më tepër hidratim për shkak të humbjes të nxehtësisë nëpërmjet djersitjes që mund të bëj, por njëkohësisht nuk e ka të nevojshme atë kalorazhin lartë që do të duhej në stinët e tjera. Kështu që stina e verës në fakt e siguron energjinë nga dielli, kështu që fëmijët mund ta shijojnë dhe mund të qëndrojnë okay në komfort. Pra nëse na hanë më pak fëmijët, nuk duhet të shqetësohemi, se ndonjëherë jemi shumë të shqetësuar kur nuk na hanë, nuk na hëngri, nuk na hëngri, nuk na hëngri asgjë ndërkohë që është në pushime. Më hëngri shpirtin dhe nuk ha. Jo, është pikërisht ky kalorazhi, domethënë kaloritë, le të themi që nuk i ka kaq të nevojshme në këtë lloj stine më shumë, por vetë hidratimi, fruta perime të freskëta, vitamina minerale në mënyrë që të sigurojë ato energjinë e duhur që i duhet për aktivitetin gjatë kësaj stine, por sigurisht nuk ka nevojë për ngarkesë kalorike, domethënë në ushqime të pasura, të ngarkuara, siç ne duhet të prodhojmë le të themi energjinë dhe nxehtësinë në stinën e dimrit, për shkakun që na duhet të ham një supë të ngrohtë, të pasur me perime, me mish, me më të ngarkuar kalorikisht. Kështu që mendoj që sa më lehtë, sa më mirë dhe ushqime kryesisht të pasura me ujë, siç janë kastraveci, siç është shalqi, siç është domate gjithashtu mund t'i hanë të freskëta, domethënë pjepri gjithashtu shalqiri. Po, ja, shumë dhe kemi njime, po e ka fshonë. O, bo. Por e gjithë do pëllë sa beba më duke dhe ne pas. Ka dhe kontrast e njyra është. Ka dhe shumë kontrast e njyra është. Vilat fëmije dhe më thënë janë edhe më të i bën më atraktiv. Praktikisht ndodhë me dietën e bebeve në këtë rast, si ndodhë edhe me dietën e të rriturve të cilët në këtë periud, kur është në cëtësia, sigurisht heqin dorë nga produktet dhe nga ushimet cilat janë pak më të rënda.
ama, është proces më vete vajtja në destinacion me bebet. Pra, kur udhëton me bebet për të shkuar me pushime. Çfarë do të kemi parasysh në këtë pjesë? Unë e nisa me planifikimin në fakt, sepse kjo ndihmon që ti të kuptosh gjithë rutinën që të duhet të bësh gati, duke nisur që nga pajisje që ti të duhet të marrësh me vete. Ajo që është më kryesorja është që ti të sigurosh ushqimin. Siguria e ushqimit është tepër e rëndësishme, sepse duke qenë temperaturat e larta, ushqimet të cilat mund të prishen që kanë një durueshmëri le të themi më të ulët, mund të prishen dhe ne mund të rrezikojmë helmimin për shembull tek fëmijët, siç është rasti i qumshit në këtë rast. Për shembull nëna gjithëdhënëse nuk është një problem dhe është E kanë të mbrojtur mirë. Mjafton nëna të jetë hidratuar, mjafton që dhe të qëndrojnë në atë komfortin e hijes dhe me pauza të shkurtra. Ndërsa rastet e tjera kur do t'i duhet të marri ushqime vete, pa tjetër që duhet të bëj një planifikim në lidhje me një dhomë të vogël frigoriferike, frigorifer të vogël si që e quajmë, ose çantë termike, temperaturën termike, me termusa apo stafat nëse do duhet për shumë të përgatisin qumshtin formul të bebeve të tyre, po flasë për pjesën 6 deri në 12 muajsh, për shkak që akoma përdorin formulën ose qumshtin që duhet të përgatitur, në termusa të cilët të ruajnë temperaturat, mund t'ia përgatisin, t'i marrin në çast me vete dhe t'i kenë në çdo lloj momenti ose në çdo lloj orari që ka rutinën e ushqyerjes fëmia. Disa mënyra të tjera që lidhen për shkak me fëmijët të cilët mund të han ushqime në copa, siç është metoda baby led weaning, prindi mund të bëjë disa para përgatitje. Për shkak në kontinuator të vegjël plastik ose qelçi do të ishte më mirë, në fakt më i freskët në këtë rast. Dhe më i sigurt nëse do të qëndronte edhe pak në temperatura jashtë. Mjafton të bëjë disa prerje të gatshme të kastravecit, të karotave, të shalqiut në këtë rast, pjeprit gjithashtu, dhe ti marrin me vete të prera dhe me shkopin ose që mund t'i kenë gati dhe fëmijët në fakt gjatë stinës së verës kanë më tepër uri, kanë më tepër etje. Kështu që do të hanë dhe më mirë, do të marrë më shumë vitamina dhe do të sigurojë më shumë vlera ushqyese. Mjafton që ne të kemi këtë para përgatitja. Kështu që do ta ndihmonim fëmijët. Duhet jemi të përgatitur. Duhet jemi të përgatitur dhe të bëjmë një lloj planifikimi, pra të kemi këto frutat me vete, të prera në copëza të vogla për fëmijët që nuk e konsumojnë dot ashtu të plota, dhe sigurisht do të ishte një shpëtim. Ndryshon, kur ndryshon vendin, thonë, bashkë me beben, duket sikur ndryshon edhe pak dieta, sikur nuk zënë rahat, ndonjëherë ushqimi nuk përshtatet. Ambienti është faktor në fakt, ndikues për në lidhje me organizmin, por edhe mënyrën se si ne përshtatemi me ushqimin ose me dietën që ja, ju që keni ardhur ndaj nga Norvegjia me zorin i përshtatur. Na është dashur le të themi 3 deri në 7 ditë, një javë gati, që fëmijët e mi të përshtateshin me ushqimet këtu. Mund të hanin të njëjtën gjë, por shijet janë të ndryshme, temperaturat ndikojnë, stina ndikon, ambienti, mënyra e bërjes së rutinës, sepse normalisht oraret andej ne kemi pak më ndryshe, këtu dita është ose energjia është më e lartë sepse temperaturat më të larta sjellin më tepër energji dhe fëmijët le të themi janë mund të devijojnë shumë më lehtësisht nga rutina. Plus edhe ndikimet e njerëzve më shumë impact, le të themi. Nuk janë në atë rutinën e tyre dhe vetëm shikojnë mamin, babin, shokët e tyre për rreth, ndërkohë këtu kanë gjyshin, njerëz, kushurin, të cilët kanë atë influencën e tyre, domethënë. Ha të keqë nëna, ha të keqë nëna. Edhe kur mami nuk lejon, duhet të ham patjetër. Po, ka një emocion më të shtuar dhe një adrenalin më të lartë të rritur tek fëmijët në këto raste të ndryshimit të ambientit. Së mos kur janë të rrethuar nga njerëzit. Gjithsesi vlen të përmendet që nuk ka nevojë për panik, nuk ka nevojë të shqetësohemi nëse kemi një uri të ulur. Jo, është normale të ndodhi kjo, sepse le të themi organizmi fillon të perceptojë, le të themi atë emocionin e për të përshtatur. Kështu që i duhet pak ngarkesë trurit të punojë për këtë funksion. Në momentin që këtë e vënë në vi ose në vend, atëherë ai fillon të vijë rutina dhe të ndjejë sinjalet e urisë. O Gerta, do shkosh ti me një beb në plazh, me këtë moshë që përmendëm, do më japësh një menu ditore se çfarë do t'i jepje në mëngjes, në zemër, në drek, në zemër prapë, në darkë, nuk e di nëse duhet haj kaq shumë, po gjithsesi. Thonë që deti ta hap oreks, na ka më tepër. Është vërtet.
Në ato raste kur nuk ndodhe. Ti e the bukur të hap oreksin, ne në popull themi të gryen. Jo, është vërtet sepse dhe në fakt edhe në fëmirin time më shumë buk anim. Na gryen, na gryen. Pasi dilim nga plazhi sepse realisht kishim harxuar goxha energji, kishim qenë shumë aktiv. Po, me një bebe që unë në fakt kam qenë në pushime me fëmijët e mi, djalim ka qenë në momentin që ka startuar dhe ushqimi, dhe patjetër që ka marr ato masat e mia, siç dash dhe pak a shumë i det, por një menu e thjesht që mund të bëje me një fëmi, mjafton që nëse je në testimet e para ose je në pjesën 6 muajt e fëmijës, të duhet të testosh fruta perime. Kë kemi më të thjeshtën dhe më të shpejtën, bananën, për shumë avokadon, mund t'i merja me vete, një lugë dhe mund t'ja gryeja dhe mund t'ja jepja direkt, nuk ish nevoj fare që ti ta bësh pure, ose ta bësh pure, ose ta presësh, mjafton ta marrësh si që është fruti, një thik me vete për t'i prerë dhe t'a gryesh me lukë dhe t'ja japësh gradualisht. Ose mund përdorësh metodën Baby Leduini, nëse kanë në natë informacion dhe guxim për këtë gjë. Dhe pa tjetër hidratim, është shumë e rëndësishme ujë të mos ndahet. Unë do thosha që duhet një ujë në temperaturën e ambientit, pra nuk ka nevojë të jetë i ftohtë. Edhe kur është kaq i nxehtë ambient? Patjetër. Domethënë duhet një nuk po themi që ta nxjerrim në diell edhe të marrë temperaturën 30 gradë, por që në një temperaturë le të themi 20 deri 25 gradë, për shkakun është okay një jo ujë frigoriferi. Jo ujë frigoriferi, kjo është e rëndësishme. Do duhet të nxjerr pak nga tema. Do qëndrojmë pak me sigurisht me ushqimin tek bebet, tek fëmijët, po jo dedikuar vetëm tek pjesa e verës. Shiko, ti ke parë shumë, ke kontaktuar shumë pa diskutime edhe normalisht ti edhe historikun e shumë mamave të tjera, duket sikur ne fëmijët tanë në lidhje me ushqimin i bëjmë përtac. Si është ky raporti që duhet ta ushqejmë ne fëmijën? Ti je shumë pro largimin nga puret, prekjen e produkteve vetë fëmija etj. Etj. Ndërkohë që ne jemi rritur që të gjithë të keqen mami haje, ne i rrisim fëmijët, xhanëm të keqen babi, aman, duke i gënjur, duket sikur është një gjë e cila na vjen brez pas brezi dhe ne nuk e heqim dot. Çfarë do mi bëjmë ne fëmijës tonë kur ne ja bëjmë në këtë lloj forme ushqimin? Unë si nën, po dhe si nutricioniste në fakt, e shikoj në dy prizëm. Do më thënë faktin që nuk më pëlqejnë puret, janë për arsyen sepse unë mendoj shumë aspektet e rëndësishme për vetë fëmijën, po dhe mua si nën. Do më thënë për t'i lehtësuar, për t'a bërë më të përgjeshëm këtë fëmijë dhe për t'i dhënë mundësi të zhvilloj të gjitha aftësit për të qenë i zoti vetë, si e themi, ndërkohë që edhe unë si nën, nga ana tjetër, të kem ata hapësirën në kuptimin që të kem mundësi kur shkoj me pushime për shkakun, ta marrë dhe fëmijën në restorant me vete dhe unë mos t'jem duke ushqyer fëmijën, por mund të shijoj dhe unë një bisedë apo atë vaktin me persona të tjerë prezent në tavolinë. Kështu që unë mendoj që është një benefit më shumë për të dyja palët në mënyrën e ushqyerjes. Kështu që nëse unë do të isha pure, atëherë unë jam e angazhuar 100% tek fëmia për ta ushqyer dhe për ta dhe për më tepër, duke i mohuar të gjitha aftësitë që ai duhet në fakt të mësoj dhe të zhvilloj gjatë kohës që mëson koordinimin, ta kapi vetë ushqimin. Pra ne e themi i bëjmë dembela, po sigurisht sepse i mohojmë zhvillimin pikërisht të këtyre aftësive koordinuese, pjesën e motorikës, fine në këtë rast që ta marri vetë ushqimin, ta përjetoj trurin, sepse çdo gjë memorizohet në tru. Domethënë kur fëmia e merr ushqimin, e prek, e shikon, e përjeton gjithçka, regjistrohet në tru dhe është një informacion i ezauruar. Dhe në momentin kur ti do t'i japësh pure, ai nuk ndjen asnjë teksturë përveç se shijes. Pra nuk e ndjen këtë përjetimin, sepse ushqimet kanë tekstura të ndryshme dhe ne i përjetojmë ndryshe në momentin kur i përtypim. Nëse unë i jap vetëm pure, çfarë kam bër? I kam sjellë të gjitha teksturat në një lloj. Që ai nuk ka zhvillim në mënyrën e të perceptuarit. Dhe nuk bën dot diferencat e teksturës, ndryshe është mishi që është fizor, ndryshe është buka që është poroze. Domethënë po të shikosh teksturat janë të ndryshme. Dhe çfarë do të thotë tekstura? Që do më shumë përtypje, do më shumë kohë qëndrimi në gojë përpara se të gëlltitet. Të gjitha këto krijojnë perceptimin e duhur që fëmia të ketë informacionin e duhur se si të hajë dhe të ndjejë sigurinë. Siguria në fakt lidhet me faktin që të përcjelljes. Nëse ai e ka përtypur mjaftueshëm, nuk do ta nxjerrë, por do ta çojë në anën tjetër. Është shumë e rëndësishme. Po mirë, për të dhënë një ndihmës edhe mamave që mund të jenë me bebat vegjël tani duke na parë. Në çfarë moshe duhet filloj fëmia të konsumojë vetë, të bëhet independent?
si proces fillon që 6 muaj që kur nis ushimin. Domethënë, ja, ty duhet të jetë independent pavarur. Patjetër, sepse ti i ofron ushime të buta, le të them, kështu quhet tekstura të buta, siç është banania, avokado, patatja e pjekur për shkakun, sepse brenda në brendsinë e tyre ato janë pure. Dhe kur shkojnë në gojë ato bëhen pure. Kështu që nuk ka asnjë lloj rrezikshmërie. Për mbytje, sepse fëmia e menaxhon. Ajo që është shumë e rëndësishme është që fëmia mos marrë sasi të madhe, të cilën nuk e menaxhon dot, sepse lidhet dhe me aftësinë e motorikës orale, le të themi edhe ne kur marrim kafshat të madhe, na duhet më shumë kohë, domethënë ta lëvizim, ta rrotullojmë në gojën tonë, ta përtypim dhe pastaj ta përcjellim. Kurse në kafshata të vogla që ata bëjnë me ato kicat e tyre nëse kanë ose dhe me mishrat e dhëmbëve, po tekstura është pure, është e butë, atëherë nuk ka sasi ky fëmijë të mbytet. E vetmja gjë që mund të që ne mendojmë se po mbytet, është kur ngacmojnë ca receptor, të cilët nuk janë prekur më përpara. Ata fillojnë të aktivizohen, ta perceptojnë që ka vajtur një copë aty ose një masë ushqimore dhe fillojnë zgjojnë këto receptor. Është njësoj sikur ne për shkakun që më falni, provokojmë të diellat në një moment të caktuar me sepse ndjeshmëria duke u futur në brendësi të gojës është shumë herë më e lartë. Që dhe këta hyre fëmijëve, kjo masë ushqimore shkon gjithmonë e më tepër në ata receptor që s'janë prekur ndonjëherë dhe bëjnë ato gagging ose goksitjen. Dhe ne mendojmë se u mbyt. Realisht është çështje që ky fëmijë reflekton këtë refleks, por njëkohësisht edhe fillon të kuptojë menaxhimin e ushqimit dhe ngacmimin e këtyre receptorëve. Po bën të sush mbytje detyrimisht. Jo, nuk është mbytje, absolutisht është refleks mbrojtës përkundrazi që në një farë mënyre fëmia fillon aktivizon mbrojtjen, instiktin e mbrojtjes. Pra nuk mbytet, po tenton të nxjerrë jashtë ushqimin. Po, goksitja është për ta nxjerrë për jashtë. Domethënë, ti përpiqesh të mos e përcjellësh, por ta nxjerrësh ana kundër. Kështu që është refleks mbrojtës i vetë fëmijës. Po ti jemi trembur. Kotmi. Po ti jemi trembur kot. Kjo është frika më e madhe. Ne zverdhësh i bëtër. Ne jemi trembur kot. Na ikte gjaku, po në zotë u mbyt. Ja, është hallë më vete ajo. Është vërtet. Jo, e kisha me merak për ta diskutuar këtë pjesën sepse ndonjëherë edhe mamat që janë duke na ndjekur nuk i dinë këto periudhat e duhura dhe mënyrën e duhur të ushqimit. E rëndësishme është që ne fëmijën tonë ta lëmë që të ushqyhet vetë. Nën kontrollin tonë, sidomos kur është një moshë kaq të vogël. Patjetër duhet vigjilencë. Vigjilencë maksimale, të kemi shumë kujdes produktet që ja japim dhe mbi të gjitha porcionet e duhura. Patjetër. Porcionet e duhura që të mos rrezikojmë. Kur mendon që një fëmijë po ha shumë? Një fëmijë kur ha shumë, nuk është se ka ndonjë mas, pas moshës 3 vjeçare duhet të shqetësohemi për këtë pjesë. Apo ha shumë apo po ha pak. Le të themi, dhe shumë e rëndësishme që një fëmijë të ndjekë kurbën individuale të rritjes dhe të zhvillimit. Do më thënë në lidhje me peshën, gjatësin, masën e kokës. Nëse këto janë në parametra normal që një pediatër në këtë rast i verifikon dhe ty të thotë shumë mirë me peshën, është okej me gjatësin, atëherë se sa ha fëmia, rëndësishme është të marri vlerat të larta nutritive, pra të hajë larmishmëri, ne të kemi mundësia i jemi në stinën e verës, atëherë të ofrojmë sa më shumë fruta perime të kësaj stine dhe që fëmia edhe t'i njohë, sepse do vi stina tjetër, këto do, nuk do t'jenë shumë prezent dhe fëmia do filloj ti haroj, do me thënë. Që që ne duhet t'i bëjmë sa më shumë ekspozim fëmive. Normalisht thamë që duhet konsumojmë sa më te për fruta që hidratojnë, sa më te për fruta të stinës, po ato produkte ushqimore që nuk duhet i konsumojmë, pra nuk duhet i favorizojmë gjatë stinës e verës. Është shumë e bukur kjo dhe më pëlqen ta theksoj sepse në fakt nuk e mendojmë shumë gjatë, por realisht është e rëndësishme që ne ushqime të pasura me sheqer dhe me krip në stinën e verës nuk bëjmë gjë tjetër vetëse rrisim dehidratimin tek fëmijët, pra fëmijët duhet ose duhet t'i japim më tepër ujë, pra të hidratohen më tepër sepse rrit pikërisht këtë problematikë. Dhe ushqimet ultra të procesuar, ose të konservuar, ose të përpunuar. Dhe më thënë, ne duhet t'i eliminojmë për shkak sepse temperatura sigurisht ka efektin e vetë ndikus tek këto lloj ushqimesh, dhe më thënë, prandaj duhet të jenë ushqime sa më larg nga fëmijët, siç janë salcicat e ndryshme, sidomos patatet e ushqimet e procesuara. E procesuara, po edhe patatet e skuqura. Hakulloret, se kanë shumë sheqer, po hakulloret janë një nga këto mëkatet e ëmbla të verës, pra edhe lëshojmë, do hakullore po, shko merr një hakullore se freskohesh, po i bëkemi keq. Unë mendoj që i kemi sot disa mundësi që bashkë me fëmijën t'i angazhojmë përpara se të shkojmë në ose të dalim ose të shkojmë dhe në plazh, të mund të përgatisim disa akullore në frigorifer. Ti bëjmë vetë. A tani jemi në pushim, o Gerta Trim, bëjmë dhe akullore vetë. Shkojmë le ta tolerojmë atëherë të paktën, por jo në
Në ne ja përsh leja, kullore. Ta tani. Unë do të doja të thosha që është me mira, por që sigurisht që ka toleranca, do më thënë në... Se, okej, në këto rastit të cilat që ne nuk kemi mundësi për t'i bërë vetë. Por më e mira është, më mirë t'i japësh fëmis mere frutin në grije, dhe le ta kruaj atë si ja kullore. Mi do ishte, po... Fëmijet e tu ndoshta po, po këta tanët... Këta tanët nuk i kruajnë, më beso. Shtot të në faktin që kur shkonë në për plashe nuk të lëndë konsumosh gjyra që mërë me vete, po ajo është dhe kjo është tjetër. Që që na e dha leje nda kulore të mundi konsumoj. Dhe kjo është, nuk mërë do të ushime me vete në shumë plashe. Kam edhe një gjë tjetër të cilën duha të diskutoj me ty në një minutë e gjysëm që nga kanë gelur. Ke parasysh bebet, sepse i kam parë shpeshere dhe gjithmonë habitem kur i shikoj. Nënat të cilët i nxjerrin bebet, i kanë në që quhet, në karrocë i kemi harruar se jemi për babaleqer, mamaleqer, u bëko tashmë, dhe vendosin sipër për t'i mbrojtur në thonjza. Një herë mori frymë direkt, ju vendosin ndonjë çarçaf të vogël, diçka një mbulojse etj. Mua më duket shumë e tepërt kjo gjëja. Është shumë e tepërt. Unë do të jap eksperiencën time, domethënë në Norvegji, domethënë ne kemi pasur shumë të ndaluar të mund të mbulonim bebin me një batania apo me ndonjë çarçaf që ne quajmë ose nga kjo rjeta, domethënë. Jemi duke, më fal vetëm për publikun, no? Jemi duke folur për ato shtresa që vendosin sipër, ëh, jo për të mbuluar fëmia. Vendosin sipër të fytyra, që mbulohet fytyra. Po, do e karrocës për shkakun. Fëmia ka nevojë të marrë ajër dhe në momentin që sepse zakonisht vetë karrocat janë goxhat izoluara për nga era, për nga le të themi qarkullimi i ajrit, dhe nëse ne i vendosim dhe një batanie, ne ja kemi marrë frymën fëmijës. Dhe kjo ka qenë një fushat shumë e fortë në Norvegji, ku thueshin që patjetër juve duhet të jepni theks dhe vëmendje kësaj gjëje, mos ta mbuloni fëmijën. Rjetat në fakt, ato që janë me pore në për të më shumë për mos të hyrë në një mizë ose mushkonj, këto janë të lejushme, domethënë në këtë lloj stine. Dhe kryesisht në hije. Dhe absolutisht batania apo çarçaf, të cilës sidomos nuk kanë ajrim, domethënë. Se ju jeni një nivel tjetër se juve i lini fëmijët jashtë te bari dhe futeni brenda pini kafe me shoqë. Sigurisht në bor madje. Në bor. Po, i lën jashtë. Sa vjeç? Sa vjeç? Bebe. Bebe, 6 muajsh, 5 muajsh. E ke lënë në bor? Edhe 2 muajsh. Kur ja ke thënë mami tënd çka thën? Po çu mund të voj çu. E zeza. Lere mami, po motra. Jemi afër afër, më tha, si të vjen turp që vetri brenda, fëmin e ke nxjerr për jashtë. Të drejtë ka patur. Po sa e le gjatë? Sa ti sa ka fjetur? Po shika, aty merren. Lën jashtë, i lën jashtë. Jashtë barit, po të shohësh, janë karroca të parkuara jashtë barit, kërkoj që bëjnë normale brenda. Unë kam punuar në kopësh dhe kjo ishte praktik normale. Në fakt nuk lejohet vetëm minus 10, nën, si thosh, minus 9 minus 10. Minus 9 po. Po, minus 9 po. O çyçja. Po. Minus 11, minus 15, 20 nuk lejohet, domethënë. Sepse le të themi, pse ka njerëz që kanë nxjerrë edhe në minus 20, ëh? Prandaj ka dalë ligji që të lejohet besa. Po, patje, po jo, dhe janë bërë studime që nuk lejohet për shkak të le të them ndikimit që ka tek fëmia dhe e lë që të fle po, në borë. Po, minus 10 fëmia flë perfekt dhe ju asiguroj që bën gjumë. Prandaj i shohim ne atje kur shkojmë dhe jemi të mbështjellë me xhupa, me shaje, me kapuçë, nuk e di, i shohim kështu me pantallat shkurtra me këta të tjerë, po. What? Dhe nuk i bën përshtypje fare ndërkohë që ti je kështu. Ja. Prandaj. Ata përdorin një shprehje, nuk ka rroba të këqija, nuk ka motë të keq, ka rroba të këqija. Që ata e kanë zgjidhur shumë mirë nëpërmjet le të themi veshjeve të ndryshme termike, të cilat domethënë sigurojnë dhe janë disa shtresa. Në varësi të temperaturës minus 10, duhet kaq shtresa të ketë veshur fëmia, pastaj të nxjerrin për jashtë. Kupton? Një bot tjetër. Faleminderit që ishit sot në program. Faleminderit shumë për dashur. Kënaqësi të kishim këtu live. Edhe gjithmonë është kënaqësi të kemi këtu edhe via Skype edhe live edhe si duash ti. Faleminderit. Shpresoj t'ju ketë shërbyer këshillat që Gerda Veliu ju ka dhënë sot. Jo shpresoj, jam i sigurt që ju kanë shërbyer. Ne kthehemi vetëm pas pak për të vijuar me pjesën tjetër të programit, publicitet.